kur në një bashkëshortësi ka grindje, mosmarrveshje, bërtima, dhuna, përplasje. Donjëherë prindrit, burri dhe gruaja mund t'i fshehin këto mosmarrveshje. Por ka edhe të tilla raste ku prindrit nuk kanë kontrollimin e emocioneve të tyre, nuk i menaxhojnë ndjenjat e tyre dhe pastaj kush është këtu viktim? Viktim janë fëmijët. Nëse një fëmijë rritet me prindër të cilët tërkohen, grinden, përqahen, nuk ja falin, nuk pajtohen, japin ofendime njëri tjetrit, ata fëmijë kur nuk do të kenë dashuri, as ndaj prindërve, as mes veti. Prandaj, zonja të nderuara, e di që ju jeni më të vuajtura në krahasim me mashkull, por mendo pak. A thua, a ja vlen ti sakrifikojmë fëmijët tanë për shkak një burri kryeneq?